Christine. Në Shkodër është zhvilluar sot një tjetër debat publik mes dy kandidateve që garojnë për kryetare të bashkisë së qytetit. Debati i sotëm u përqendrua në problematikat e grave dhe të fëmijëve. I pranishëm ishte edhe ambasadori amerikan Donald Liu. Korrespondenti i Zyrit Amerikës Paul Msullo ka përgatitur kronikën. Dy kandidate zoja që garojnë për kryetare të arshme të bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi e Aleancës Popullore për Punë dhe Integrim dhe Keti Bashdari e Aleancës për Shqipërinë Evropiane, morën sot pjesë në një tjetër debat publik të organizuar nga shoqatat joqeveritare dhe ambasada amerikane në Tiranë. Dy kandidatet ju përgjigjen 10 pyetjeve të zgjellura nga ekspertë të problematikave të grave dhe fëmijëve. Duke ju përgjigjur pyetjes se si kandidatet mendojnë të trajtojnë problemet e punësimit të grave në rajonin e Shkodrës, një zonë kjo me nivel të lartë të papunësisë, kandidatja Ademi tha se ulja taksave dhe nxitja bizneseve sociale janë mundësi për rritjen e punësimit të grave. Bashkia do të ofrojë mbështetje dhe do të nxjisë promovimin e biznesit social si një traditë të nisur pikërisht në Shkodër. Para gjithash, për para se ku do në gjithë Shqiprin, fakt, si form alternative e integrimit dhe financimit të grupeve komunitare në vështirësi sociale ekonomike, ne do të mbështesim kuadrin ligjor në fuqi, duke përdorur mirë, duke mundësu kështu bashkëfinancimin e shërbime sociale. Ndërsa kandidatja Bashdari tha se një mbështetje fuqishme për nxitjen e punësimit do të jenë jo vetëm investimet e vetë bashkisë, por edhe ato të qeverisjes qendrore në Shkodër. E gjithë struktura e cila do mbështesë gratë artizane do jetë një strukturë që do mbështetet nga bashkia, qoftë për sa i përket pjesës së hapësirave, me cilën do punohet, qoftë për sa i përket pjesës së taksave dhe tarifave të trajtuara nga bashkia, në mënyrë që të gjithë ato gra, të cilat në mënyrë artizanale ato prodhojnë diçka, kanë mundësi ta tregtojnë dhe të ndihmojnë dhe të mbështesin familjet e tyre. Në debatin e sotëm kandidatet ju përgjigjen edhe pyetjeve që lidhen me problemet e gjakmarrjes së ngujimit, korrupsionin si dhe trajtimin e problemeve sociale në bashkinë e Shkodrës. Debati sotëm mes dy kandidateve për bashkinë e Shkodrës u ndoq edhe nga ambasadori i Shteteve të Bashkuara në Tiranë, Donald Liu, i cili duke vlerësuar pjesëmarrjen e kandidateve gra në këto zgjedhje, apeloi për një pjesëmarrje të gjerë në votimet e 21 qershorit. Për zërin e Amerikës